Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, si gjithmonë në numrin tonë të telefonit 0522 302 53, ne kemi mundësinë që të sillim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme nga realitetet qytetare. Është larguar qytetare që ndronte në linjë, por telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni, ju lutem, flisni. Një ndër 15 kushtet që Bashkimi Evropian i ka dhënë Shqipërisë për çeljen e negociatave është edhe ai i zgjidhjes së problemit të pronësisë. Po. Kemi 30 vite bashkim që presim për të kompensuar, por asgjë nuk është bërë. Janë 26.000 dosje që presin në Agjencinë e Trajtimit të Pronave për kompensim fizik dhe financiar. Të gjithë qeveritë që kanë kaluar që nga vitin 92 vetëm janë tallur me pronarët, duke i mashtruar vetëm për t'u marrë votat. Në qoftë se do të kishte vullnet, brenda 2-3 viteve çështja e pronësisë do të zgjidhet. Po këta politikanë bën të kundërtën, i bën çarap pronët në Shqipëri. Ne vazhdojnë të na quajnë ish pronar, ndërsa pronarët e vërtet janë këta pushtetarë që kanë drejtuar në 30 vite në politikë. Po të shikosh me vëmendje, të gjithë janë me nga 2-3 vila dhe parate vendosa në përbanga offshore. Do thoni ju, si u pasëruan? Duke na vjedhur me ligj prona tona dhe duke bashkëpunuar me oligarkët, duke i favorizuar me tenda korruptiv dhe mbrapsht këta menin përqindjet e tyre. Për ne pronarët, qeveria e Edirames ka një strategji për konvesimin, fizik dhe financiar. Konvesimi fizik është ky. Në qoftë se ke një tokë në Tiranë ose në Bregdet, ata të thonë që ne do t'ju kompensojmë në Elbasan, Berat dhe Gjirokastër. Kjo është strategia për kompensimin fizik. Ndërsa për kompensimin financiar do të bëhet vetëm në vlerën 20% që ka përcaktuar Agjencia e Trajtimit Prona. Kjo është strategia e Edi Ramës. Ndërsa të gjithë vijnë bregdetarë nga jugu në veri, në një fazë 200 metra nga bregu, i deti do ja jap oligarkëve për të ndërtuar hotele dhe fshatra turistike. Në këtë rast, ata bëhen super miliarder, ndërsa pronarët e shkretën vetëm prap në fukarëllet. Unë si pronarë nuk kam besim të këta politikanë hajdut. Besimin e kam të këdresia e rej që po ngrijet dhe të këtë administrata e shtetëve bashkohet Amerikës. Ndës me shprejë që këta politikanë të dalin para desi dhe të gjitha pasurit që kanë vënë në mënyrë korruptive që sekvestrohet dhe ky fond i tyre të shpëndaje pronarëve që kanë pritur për 70 vite me rrah. Faleminderit Bashkim për kohën që më dhatë. Faleminderit edhe ju që sollët një problem tepër të rëndësishëm këtu në emisionin tonë të përbashkët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Jam në Valitë. Po vetëm qartësoni pak zërin tuaj, ju dëgjoj më mirë. Jam në Valitë, kemi nga fshati nga komuna 5 Mave. Po. Edhe jam pati nga më gjithëmtu nga për me të rrë rrugës, linda qeveria në të përka ma të banë të asgjë. Nuk e mora vesh qartë shqetsimin që keni? Po. Jeni pa shpi? Po, më zëkën të metë. Êshtë dëmtuar nga tërmeti, po nuk keni marrë dëmë shpërblimin nga qeveria? Jo, asë gjë. Nuk keni futur në këto listat, dësë 1, dësë 2, dësë 3, dësë 4? Dësë 5, a. E prej e një futur në lista, për nuk e një marrë akoma parat. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, kam përshtypjen që për dësë 5, akoma nuk e filluar puna si duhet. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Po, përshëndetje, Hoxha. Urdhroni, lutem, flisni. Atë, si që citohet e zotëria para folës, një ndër 15 kushet janë dhe qëshja e pronës. Po? Po, po fatkesia ma e madhe ka qenë për gjithë të vjetë, gjithë stekri politikë që hyri dhe doli, nuk e pati nga gjenë fatkesi qëshën e pronave, duke shfrytëzuar dëpsin e tyre, duke e pesuar këtyre forcave. Nuk pati përfajsim në parlamentin shqiptar. Ka ardhë momenti që ky spektër të ketë përfajsim në gjitha institucionet e shtetit. Në ekzekutiv, dhe në legje së tim. Përndaj përfundoj këshu kjo kategori që prona atyre sot nuk mje. Unë jam vetë një ndërta prona të Elbasanit të mdhenjë. Kam qenë për kampet e internimit.
në vitet 45, 46, dhe në 56, në Tepelen dhe në Kamë Tiranës. Sot banoj në imshat që quhet Qerm, internuar për sëri, por nuk mu njohet drejta e pronë nësat jenë Elbasan, që të gjuhet në vitet 45. Atëherë, i qëndrojmë pik për pik kërkesës të lobit shqiptar në diasporë, që të kënë përfajsi të gjitha kategorite persekucionit komunist pa filloj pare gjukimi, frontit opozitar, jo të përjashtohet nga listat e kandidimit, në mënyrë selektive. Ate, kush do flasë për këtë kategori? Do flasë 7501 i Berishës dhe i Edi Ramës dhe i Fatosnanos? Opo do flasë 7000 me dio, opo aji i asaj agrare? Që folën vetëm për vetët e tyre? Që qindra për narë, si që tha dhe zotria mbi 26.000 për narë, sot janë përjashtuar. Jo ishë për narë, po për narë legjitim, sepse kemi pas trashgua pronë, nuk e kemi pas grabitum. Asë në kohën e italianëve, asë në kohën e gjermanëve, dhe kemi pas trashgua qysh nga vitet 10, 20, 30, 40. Ju falemderit, Hoxha, për... Falemderit edhe ju që sinit edhe ju këtë shqetësim të rëndësishëm në emisionin tonë. Urdhroni. Përshëndetje. Urdhroni ju lutem, flisni. Të kontër kam se kam gjithë njerëz tjera nuk janë vendosur semaforët. E kemi bërë para të shkojmë me leje. Pleq ne e kemi pleq që si kalojmë xhadën. E keni fjalën për në Durrës? Për kodrën Kamës. Për në kodrën Kamës, po. E kemi bërë muhabet para të shkojmë. Po. Problemi dytë. Kazanat e bashkisë mbajnë era qelp, sepse kanë dyqane peshë këtu që edhe ato nuk kalon dot rrugës. U na u qelë. Rusja është kjo smundja. Tashin e nga delë dhe tyra të majmë edhe e në peshkut, e në qelë. Nuk i laj kazanat. Nuk e disinfektojnë vendin kur marri me turina të jetë në gërqele. Më kupton? Pa, e qartë, ju dëgjojmë. To janë probleme që do t'ingritë. Do t'ingritë dhe gazetarë. Jo vetëm qytetarë. Për unë ju falenderoj që sillni dhe ju shqetësimin tuaj qytetarë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni ju lutem. Me një që se ka të... Po, i drejt për drejt me publikun jemi, flisni, zotri. Po, mirë, që? Alo? Urdroni, flisni, mirë mëgjes. Po, që, të foljëm, bashkim, zotri bashkim. Po, flisni pra, më zëgjoni vete në televizor, ju lutëm, largohen në televizorit. E kom mirë televizorit. Po, flisni atëre, se po nga trojemi. Një gjë, unë jam Beqir Gashi. Po? Nga Poshuria. Po? Edhe... Mirë po në gjova mërëm, në gjova njësës dhe katërn, në gjova një program i kështinarë nga të Kosovarë, unë jam njëpi i sotë e Galicës, e motra e babes temë. Kam në gjonë? Jo të gjoj pa tjetër. Po, edhe tashti, më thanë me hek lapidarin, edhe vorët ku e ka varuës baba jem e gjaj jem. Jem nga Poshuria. 24 Si me hekë, është shtetur ideja për të quar në Kosovë? Po, nuk e tha, dhe bojnë përbazima, nuk di qa po. Po, është një përbazim për të rivarosur në Kosovë. Ajo është motra babes tem. Po. Në Kosovë mjë mbra, jem nga Drenica si origin, jem mbra 24 familës teme. Po. Atëhere, ajo është herin e komis shqiptar. Që që si në Kosovë, si në këtu, e ka vëndin e vetë, do me thëmë. Vëndin e vetë e ka vëros baba jem edhe gjaj jem. Qartë, qartë. Pra juve thoni që këj propozim të mos realizohet. Absolutisht. Absolutisht. Jene kom kretë këtë familia, jene këtu në Poshuri. Po. Jene na. Atëherë, mos bëj gabim, se mëse në mëtutën, mësash mjë mëra 24 familje të... Po, kam përshtypin që dhe ju familjarët do të pyëtën i po të këtë veprime konkrete. Po, po dalin do shkallëvon atje, do në kanarë dhe nga diaspora, do aso me më kanë propozu dhe shka, e thash, atë që dyrë, gjakën e familjës teme nuk e merkus. Mjë mëra 24, jo 24 pula. Pra ju me ndoni që ajo është heroin e kombit shqiptar, që ke... Edhe këtu ku është varosur në vëndin e vetë është, po? Në vëndin e vetë është, po plus ka në atë kohë, zogu patmonë tre pluma, hala jeme, edhe nuk e mjekoj zogu në atë kohë. Edhe heroin popëve e ka bon
Shqipnia ka bo. Qartë. Beshe që më kuptu. E qartë, unë ju falenderoj që silni dhe ju shqetsimin tuaj, jeni vetë ju që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Mëngjesi, urdhroni, lutem, flisni. Jemi qytetar këtu nga Lezhë. Po. A është një problem i gjithë të lezhanëve këtu, a është një fabrikë e salami këtu. Po. Kjo fabrika salamit, ai pronari kësaj fabrike i merr ato langjet e zorrëve, që janë ato meturinave që bajnë salamin, dhe gjatë natës i derd rrugës automobilistike dhe ndotë të gjithë ambienti i vjen era fekale. Mm-hmm. E kemi bërë problem në çdo vend, e bërë dhe i gjykat ka shkuaj zotria, a me para, me strëpara, ku një që si mjullë ato probleme. Por ama këto nuk ka njëri që mund të rije ma, këto një nuk mund të banojnë, me kemi bërë problem bërështie, kemi bërë problem në gjithë dhe asë një mas nuk është marë. A i dherë natën, gjithë ato fekale, fekale zorë derështë, zorë ljopë që më bërështie, i dherë të meturinat rrugës madhe edhe a ndotën gjithë ambjendi këto. Po, dhe kjo është një problem konkret që vjen me zërin tuaj, një problem shqetësues për ambientin në zonën ku banonin. Urdhroni. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes i bashkimit. Mirëmëngjes. Urdhroni. Unë do të dëshiroj që nëpërmjet kësaj telefonate të bashkoheni me zërin tim edhe të trokisin veshin e Ministrisë së Shëndetësisë për çështjen e vaksinës e gripit. Për vaksinën e gripit, po. Farmaci dhe nuk ekziston, nuk ka ardhur akoma. Mm-hmm. Të lutem. Pra kur do të vijë vaksina e gripit? Është pyetja që t'i bëjmë Ministrisë së Shëndetësisë, qytetarët presin. Po. Po, unë ju falenderoj që sillni dhe ju një pyetje konkrete, një pyetje që t'i adresohet Ministrisë së Shëndetësisë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Alo, alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Unë jam një banor i fshatit Flet. Po? Po. Edhe, a jam me njuzin, po? Ulni zërin e televizorit që mos ngatrojni. Po jam jashtë fora, kam një ikë nga televizorit. Po, shumë mirë atëre që mos ngatrojni. Unë jam një banor i fshatit Flet, kryplak i fshatit Flet. Po? Ku në ça bashkie, ça bashkie mbulon fshatin Flet? Pusharz. Pusharz, po. Pusharz, fshati Flet. Jam Beslim Delia me emër. Po. Kryetari i fshatit edhe kena pas një bashkim, domani mbledhje këtu në Flet për një çështje një ujësiell se si do të bëj fabrikë. Po. Edhe më ka bërë përshtypje, jam shumë, un jam në gjus i News24-s, kam shumë besim te ky stacion, por më kam një pashgënimi. Pse? Kur u dha kronika, unë si kryetari i fshatit, kronika e me intervista e me nuk del hes, a jo e se s'po ta dek për figurën time. Po kronika dhe shqetësimi i banorve... Më falë, kronika dhe shqetësimi i banorve u dha, apo jo? U dha, po, po, shoku bashkim, falemderit. U dha, kanë pol vetë dhe ma të banorë që nuk banojnë në fshat, këtu, janë të arë kanit nga fshat, janë banorë të fshatit për zinë janë tikun, janë në durës edhe në Tiranë. Nërsa unë si banor i fshatit, kryetari i fshatit dhe kërë administratori nuk dalin në kronikë fare. Mm-hmm. E pse bëhet kjo censurë, mu më duket këtu për zoti bashkim? Se pse e quani censurë dhe nuk e quani që është ndërtuar për të nëzirë problematikën kronika, jo për të nëzirë njerëzit? Jo, jo, pa të njerëz si kanë pëllë nuk jetë. Nëse, pa, dhe, nuk është qëllimi kryesori i kronikës që të dalin njerëzit e të flasin, është të sjellë problemin. Pse nuk e mendoni kështu, po e mendoni censur për një herë? Jo, u censur, jo, u pse... Që censur do t'ishte në qësë do t'lijin e heshtë një problemi, apo jo? Në zë, po, dakor, dakor, po unë bënë përshtypje, se as kërë administratori, i kam shtetë kronik, e kam shtetë popullin, të atë pjestarët e popullit, as unë si kryetari i fshatit nuk dalin... Qartë, qartë, me gjithë atë e rëndësishme është që problemi ka dalë dhe edhe ju me pranin tuaj këtu në emisionin tonë në dëshmoni që problemi mbetet i hapur, apo jo? Po problemi është i hapur, po pse është bën kjo, e u të mora dhe Armir Mehen, mora gazetarin të ujë. Mund t'jetë bërë për këtë arsye që ju thashun, sepse gazetari ka pasur qëllimin të sjellë problemin, dhe jo thjesht njerëzit që prononcohen për këtë problem. Unë ju falenderoj sidoqoftë që ju sillni për shqetësimin tuaj, kemi edhe pak minuta të tjera në ditën e sotme.
Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jap të mbar. Edhe ju gjithashtu, urdroni. Një pyetje kisha, zotë bashkim. Kryetari bashkisë Tiranës, zotë Jerion Veliaj. Po? Pse nuk ka takim me popullin? Kam një problem. Po, si ku kam parë njerës ati që takohen, kur shkoj? Jo, ka muaj të tërë. Do të takuar me dojemos kryetari, apo se bashkia funksionon si institucion? Po, e di që funksionon si institucion. Dhe takimi mund kryet edhe me personat përgjegjës të punës, apo jo? Po nuk më kanë mbaruar punë, prandaj më duhet. Ah, s'u kanë mbaruar punë, do të shkoni një hap më lart. Po, po, tani një përgjigje dua. Ta pyesim, po, ta pyesim patjetër. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjes. Urdroni, lutem flisni. Të plasi çik. Mëngjesi. Mëngjes pra, flisni. Doa dhe flas me atë zonjën që është e vërtet aja, nuk ka pritje aji e rjen velje në bashkinë. Po dhe ndërko... Po? Duaj që kënumën e atit Beleri. Si drit Beleri. Ma e bëjtë që po përpër... Nuk e kamën këtu, duhet meri në redaksin në News 24 që të gjeni numrin e ti, e ku keni një numër të shkruajtur si për ekranit, telefononi atje dhe ata do t'ju orientojnë. Urdroni. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes, pra. Mirëmëngjes, sukses. Ora, më kanë blokuar këta të Facebook-u, si ka mundësi? Se pola vetëm për Kosovën, pola me pasër, si... Po, janë politikat e Facebook-u dhe të nuk ditë ju them. Pola, si ka mundësi që i ra precedenca... Si ka mundësi, po mirë, së keni gjithë të nuave politikë, po apin të. Gjithë të përgjegu e politikë, po apin të posë. Ato janë politikat e Facebook-ut, pastaj nuk ditë ju them se përse ju a kam blokuar konkretisht. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera dhe në këto 3 minuta që në kanë ngelur, urdroni. Mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Jo, nuk kam mundësi. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Po bashkimon, po në qekë këtu më la, ishë për nërët. Po. Këtë zi që bënë i sala me Ramiza Ligde, ishë për nërët, në gjelë. Ja mori prona t'yne. Ora, po me janë bo këshu këtyne, që kanë bu prona, si Sali Berisha, si Ilir Meda. Me shkua dhe në gjillaj, me janë morë vilet, me thonë, ishë për nërët. Si do t'i vi këtyne, më janë? Të bëjt pitje ty. A do i vi mirë t'yne? Si mund bëhesh për nërët edhe mund nuk më shpreso, mund nuk një blejët, po ishtë për nërë të duke, sërë që e këna gjepë në atë toka tje si përshemën, na i kam falja, na i kam poja, u ka të dhe në Florire, më, brez pas brezi, më, si që ka kërë ishtë për nërë, si ju, ku dhe dhe riu e kanë morë për në të ratë, nuk lera dhe më shkun të rëpoj, zorë se dhe i tullë, pa shumë zorë mot, pa na i javi për nërë, javi në degët, po që i theme diramës kujtes në këto, se për pa ne kujdes, si ka kryetari bashkisë, që me i bërë rotë ka të pak nëqë në qatene, si edhe këto ishë përnarët që i përja pusin tipë, po që pun ka jenë me këtore, përnarët ka ka e ka pusë salat gjithë këtë manifest, me gjitha njëzim. Qartë edhe me ndimë, ju e kemi dhe një minut ko për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Besimo. Urdroni, lutëm. Urdroni, hyni drejtë në temë, një minutë kohë kemi. Është larguar qytetari duke në arxuar kotë këtë minutë të fundit, për si dhe që atë përfundër këtu bisedat e ditës sotme për t'i vazhduar dhe në ditët që vijojnë. Tani fëtë regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.